Më shau nga ropt dhe më kërcënoi. Antonela flet për sherrin me Valonin. Antonela Berisha, edhe pse ka pak ditë që është bërë pjesë e Big Brother VIP, është ambientuar shumë shpejt me banorët dhe ka filluar me njëherë lojën e saj. Ajo është përfshirë në shumë debate me banorët e tjerë. Antonela në një bisedë me Donaldin ka treguar: Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pse është prekur nga Valoni dhe ka qarë? Ajo shprehet se Valoni e ka ofenduar shumë, madje është ndjerë e kërcënuar nga ai. Më shau nga familja, nuk tallem dhe më kërcënoi. Më tha që do të ma kishte thyer kokën, ka thënë ndër të tjerash Antonela. Thank you.